Pas letrës drejtuar ambasadës amerikane në Tiranë, babai të ndjerit Martin Çani shprehte zgënjur se nga institucionet shqiptare ende nuk është marrë asnjë mas dhe nuk është dhënë asnjë dorëheqje lidhur me ngjarjen. Në intervistë për Top Channel, babai Martini tregon se si djali i vogël ende nuk e di për humbjen e të vllajt. Ai ndër të tjera tha se përveç shqiptarëve këtu dhe në përbot, askush nuk është ofruar pendim. Vllai i Martinit ende nuk e di për humbjen e tij. Në ditën e varrimit e patëm dërguar tek miqtë tanë dhe nuk e ka marrë vesh akoma. Askush nuk i tregon dhe ri i heshtur. Nuk e bëjmë dot, nuk kemi guxim. Diçka po përpiqet të kuptoj sepse nuk vjen Martini, babai, është shumë i rënd. Nuk kam fjalë për ta përshkruar, përveç miqve dhe shqiptarëve nuk ka pasur ofrim tjetër për ndihmë. Jemi shumë të rënduar psikologjikisht e shkruam letrën sepse besojnë tek drejtësia e tyre se kanë të shenjtë demokracinë duke shpresuar mos na ndihmojnë. Nga shkolla e Merall nuk kam marrë asnjë mas, unë do doja dorëheqje të moralshme që te derë shkollës e Merall tek zinxhiri. Unë nuk e kam parë videon, avokati pret informacione dhe asnjë detaj nuk kemi. Mora çantën e shkollës, akoma nuk kam marrë telefonin, nusja ime akoma nuk ka marrë veten, i rrim 4 veta mbi kokë që t'ja humbim sa të pak mendjen. Këtu në shtëpi nuk jetohet më, dua që Martini të jetë shembull e mburoj për të gjithë Martinët e tjerë. GoFundMe po e drejton nusje vllajt tim, është doktoresha atje. Mesazhi im është të kemi sa më shumë harmoni me njerëzit, mos paqim fatin e Martinit. Ai ishte humori jon, ishte drita e syve tan. U shpreh ndër të tjera babai i Martinit.